Qytetarët shqiptar janë përballur me një tjetër vendim surpriz të autoriteteve të Kosovës pas pezullimit të taksës prej 22 eurosh për dezinfektimin e kamioneve, duke shkaktuar përplasjet e tyre me policinë kufitare. Autoritetet e Kosovës kanë vendosur që çdo shtetas shqiptar lejohet për të kaluar kufirin vetëm nëse ka kryer testin për COVID-19 gjatë 3 ditëve të fundit. Pengimi nga ana e doganës së Kosovës i lëvizjes së lirë ka krijuar pakënaqësi tek njerëzit që kanë dashur të shkojnë në punët e tyre pas një periudhe të gjatë izolimi. Na thanë, duhet tamponi. Tamponi, s'kam putam marrë tamponi. S'kam asgjë, unë jam shoqë si kokramollës. Tani këtu lejohen Kosovar pjesa gjysma tjetër e popullsisë shqiptare. Lejohet që të vinë në Shqipëri, ndërsa ne nga Shqipëria në Kosovë jo. Arsyet nuk i dim ne. I di Albini, i di qeveria e Kosovës. Kam autorizim, kam letrën, dokumentin që kam qenë atje. Në Suedën thonë nuk lejohet, duhet testi i COVID-19. Shefe makinë në rregull, shefe mu janë në rregull. Edhe doktore se nuk jam smut të arronga. Testin e nuk të banë, thot du të nga e bohë, thot testin, thot du të nga e smut. Nga zbatojmë bordi, nga zbatojmë. Duke u nisur nga kjo masë, situata në Morin ka shkaktuar kaos me vonesa dhe në qarkullim. Duke shkaktuar acarim të qytetarëve, disa persona kanë paraqitur vërtetime se nuk janë dësëmur, por dogana u ka kërkuar vetëm testet për COVID-19. Në këto kushte, disa qytetarë nuk janë bindur urdhrit dhe janë shoqëruar nga policia kufitare e Kosovës. Syri Televizion filmoi rastin e dy të shoqëruarve për kundërshtim të punonjësit të policisë. Testimi është kërkuar vetëm nga pala e Kosovës, pasi pala shqiptare nuk kanë dhënë një pretekst të tillë, vetëm u ka matur temperaturën udhëtarëve. Një vendim i tillë i Kosovës vjen pas pezullimit të taksës që kishte vendosur Befas në kufi për kamionët, duke kërkuar 22 euro për dezinfektim, por që pas bërjes publike, qeveria u tërhoqi nga kjo tarifë.